Ky është një film që ndrohet me një makinë të 2010-s me portobagazh ose një apartament 1+1 në Kamës. Shikim të këndshëm. Filloj portokallia. Nga ta njëse t'je me këpucur jam zbathur. Hajde marë, së të shofim portokallin, hajde t'ikim të hala. Kamioni, kujdes, kamioni. Hajde t'i kujdes. Hetë fut qatë pesin pa freksion mërë budal kamion. Prapë të rjedh vaj këm. Që janë të kom tume. I ka nërë nane, se s'morë hurma me vete onë. Më ka? Morë vetëm pjeshka të reja dhe pjeshka nektarina. Morë veshe? O, qka pa një thëllëzën e fushë. O, zemrën son të une do t'jam bushë. Shikimike, oj nane. Shikimike, oj nane. I kam detje, se ta bëra cicin ke goma makinës. Kunoto, qetso, d'akord? Nuk e du për total, e du për gru. Unë t'i rri atje, ajo t'më rri këtu. Unë vetëm për atë, ajo vetëm për mu. Pse nuk rri do t'pa e parë? Pse për më pëlqen? Pse për më vrej zemra? Se jemi aritmi, pra nej. Lyë ftyrën me baltë, lyë ftyrën me baltë si të sa mami që duke se shëmtuar. Lyë ftyrën me baltë. Nuk dua ta lyë ftyrën me baltë, nuk dua. Lyë po them se nuk ngeli shofer furgoni dhe kamioni pa të ngasmuar, moj. Po nuk është fajtë jeshe bukur, Mustafa, nuk e lyë ftyrën me baltë, harroja. Sa i natë që nuk i ngjave babit e shëmtuar, po i ngjave mami të bukur. Ja pra i ngjave ti babit, vërë hatani. O, Kunoto. Nuk kam kunat jotun. Ja Mustafaj, a Mustafa, a Mustafa. Dakor? O, Muçi. It's cool, man. It's cool, qëso. Do bojmë i shok bashk. A ke qefti i përsh kamionit, e? A? Ti ti ke kamioni? I ke qesat mren. Ti ti ke kamioni? Ti ti ke kamioni. Po afrohet nga fuqën nga më i madh. Po që është kjo ndjesi? Që është kjo herë? Po era naftë më kamionit, që preti? Fosëm kamionë edhe ta shikimike, oj nane. Shikimike, oj nane. Si të quaj në shamikuqe, o red handkerchief. Asja. Si? Më quajnë Asja. Po gjatë si e ke përplasja? Po ti, si ke emrin ti? Lazi. Po gjatë si e ke peciklazi? Ta bëj pytje? Pa tjetër, Kunot Muçi, mund ta bësh. Ju shoferët e kamionave, si e keni kështu? Fusi freksionin, fusi marshin, pasaj fusi durës, pasaj fusi... Kushti ka thonë të këto, ma? Soqa motrës, flutër e ka emin. Ka bërë një film e shkreta, ranga kamioni. Sot jesh shami kuqe, po... Kur të martohemi bashk, do vesh shamin e bardhë. Shamit bardhë? Si katunarët. Ose shamia bardhë tregon që e dorëzuan ndaj me e pa kushte. Ta bëj një pytje? Ha, më Muçi, që s'la le me boqik puqi puqi, ha? Po? Sa motori ka kjo makina jote? 90, 60, 90. Buzët me tulle dhe hundën për pjetë. Ha? Ajo është 6.3 AMG. Edhe kur është ndezur nuk ndjet asgjë. Super full option, disjet kërmume që sot do majsi për këtë gotës të lastume. A martohemi që sot? Që sot? Për shumë shpit. Mirë, dakord, hajde hikim për mujnë e mjalti, direkt. Kuta hikim për mujnë e mjalti? Si për këri morë kjo. A, disi bëtë atë si për... Shikimike, oj, nane.
më mu që i që s'na e leve bo qik puqi puqi, ha? Ta pej pytje? Baje. Përse kap qik kjo në metanor kjo kamion i jot? Shpecin maksimali që ka është zemra motrostate. Kurse këshu nga 0 dhe 100 rrug gjatë, dhe më thënë nga 0 dhe në shikimike, dikimike, shikimike, dikimike. Ej, ej! Ta pej pytje? A ka mundësi ta qipësha të gojti? Futu brona aty me unë makinën. Dijë, ti nuk mund më puthësh. Se? Një shumë keq. E tur nga vlaje. I fusë gjiro makine këtu mrapa zgjohet kur t'esh mune nënë Sazanisi pësaj. Jo, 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 po. Mami, më ka gjetur një burë tjetër. Po, dhe ishë të vrejë kamionjes. Pa i ka kamion bugre, të zabunika. Dila, la, la, dila, la, la, dila, la, la, dila, la, la. Dijë. Dila, la, la. Pusha. Dila, dila. Ej, ta e shtelin e baterisun, ka që më të them. A që thua, si do zhjithu këtë? Lazi, më t'gjo, pëse nuk vjen të këshpia ime të kërkosh dorën time? Dorën tate? Që du dorën tate, kom dorën time për të punën. Unë du ty, komplet si ka lupë që, jo me këste. Pa shtu shpreja, eja në shpin time, kërko dorën time dhe nëse je burë pa huqe, atërë të ma gëzosh për gru këtë shami kuqe. Unë tha shëshirë i këm plaka, shkoj takoj plak në kësaj, ta shi, e, pike, zez, hajde. E, të me pike! Klikoni këtu për t'i parë të gjitha video dhe portokallisë. You're the best.